Malik, o Malik, o Malik, o Malik. Zjarr djathtas, zjarr dhe xhenem ajkas, ushqimi i tyre zjarr, pija e tyre zjarr, teshat e tyre prej zjarrit, në tub të tyre prangat e randa. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد إنك أنت العزيز الكريم شياي زيارن جهنمit شياي dhim të xhenemit sepse në dynja ke qenë ndershëm në dynja ke qenë bujar në dynja ke qenë trim dhe ke menduar se kjo është rën se kjo është pëllavër se kjo është prallë se kjo është legjendë ajo çka thot Kur'ani ajo çka të ka tërhekur vërejtjen prej saj pejgamberi ke menduar se është asgjë është barabar me zero pra ke numëruar vetëm prej të mëdhejve e ke numëruar vetëm prej autoritetve e jasat shija e zjarmin e xhenemit shija e dënimin e Allahut azza wa jalla. Do të vi xhenemi bashkë me zebanit Premtimi Allah tërë në vend, o Malik, lkuara tona janë pjek, o Malik, mishra tona u dëgjën, o Malik, a ka ndonjë ditë që na shpëton Allahu azza wa jall, lut Allahun ton që na nxjerr prej neve prej xhenemit, se nëse ne dalim prej xhenemit, nuk do të kthehemi më kurrë në të. Pra janë kërkesa dhe ankesa të shumta, të cilat ja paraqitin Malikut kryen me laçës rojes kryesore të xhenemit, mirë po i drejtohen me përgjigje të thjeshta dhe të qarta, hashni junte ikhsau fiha wala tukallimun, hashni junte, hashni dhe mos folni, sepse keni përbuz Allahun azza wa jalla të mirat Allahut në dynja dhe ju nëse ktheheni prap në dynja do ta bëni të njëjtën vepër. Zjarrin e kanë mbi kokë, zjarrin e kanë në kam, çka të bëjnë shkretit, zjarrin e kanë përpara, zjarrin e kanë mbrapa, zjarr djathtas, zjarr dhe xhenem ajkas, ushqimi i tyre zjarr, pija e tyre zjarr, teshat e tyre prej zjarrit, në tub të tyre prangat e randa, sa të randën atë shkreta, të lidhura kant me fyt bashk, të përbuzur në tokë, ecin zhagazën e për xhenem, ka t'ja mbajnë dhe ça të bojnë, kërkojnë shpëtim vetëm një ditë, kërkojnë Allahu azza wa jall me qi prej xhenemit, me qua me fladit dhe i shplecohet dëshira tyne dhe shkojnë kinse në një zjarr të xhenemit ma ftoft, por kadr Allah, dënimi Allah azza wa jall është i vërtet i pashmangshëm për ta, situata tyre mjerun, nuk kanë shpëtim prej zjarrit të xhenemit, sa të mirë janë ata. Kur të dridhet toka e të pëlqas qielli, kur
ta kështë parti, kur ftyre ti e zez, mishi ti ftyre si kara, shkura e tina ju ka djegë, eshrat e ti ju kanë cëptu prej zjarrit, është bërë cëpë i zjarrit, është bërë i pashqyquar, i trështuar, nuk e mundësi me pa, dhe me gjitha të shpirti nuk del, wallahi nuk vdes, dhe mirë të ta sigur se të kishin vdek, me vdek dhe më knaq, mirë pa wallah nuk ka vdekje, sepse ty shka në hadith pejgamberit alejhi salatu e selam, pasi që gjehnem li të futën i gjehnem, dhe gjenet li të një gjenet, silët vdekja mes gjehnemit dhe mes gjenetit, në fund të një dashje për delme, dhe prehet dhe thiren, o ju në gjenet, o ju qeni në gjehnem, o ju qeni në gjenet, urdhërani dhe ndëgjani dhe shiqani, prehet vdekja, nuk ka vdekje pasodit, në gjenet për gjithmon dhe në gjehnem për gjithmon. Në dynja Allahu Azza wa Jall bën mëshirë ndaj njeriut, ndërsa në heret pasi futën gjehnem, litë gjehnem, nuk ka mëshirë për ta mirë të ta të mirë për bujë që do t'i pësojnë, dhe kjo është një përshkrim i për gjithë shumë për bujë që të shumë të gjehnem live. E përgatiti dhe e përshtati studiobeka.com